për të parë Olën në atë variantin që e njohim. Ola tani këtu apo me mikrofon këtu? Jo, të vi të ulet Ola. Ola, hajde ulu dhe më bëj aktoren. Kam një sfidë për ty. Dhe sfida është të lexosh fillimisht një recetë. Sigur po shkon në tualet, në fakt është një recetë tiramisu me panetone. E ke gatuar me Merkeli. Tani do ta lexoj Ola dhe do improvisoj sikur po shkon në tualet, do të lexoj këtë recetën. Duar të kitje. Ka një problem. Ka një problem. Jepja gjendjen tamam. Si jepja gjendjen? Ja, kjo është gjendja. Jepja gjendjen në tualet për çfarë po shkon? Ma, aty tani. Po bëj tualet. Po po shkon mbas 2 orësh që e ke mbajtur apo po shkon mbas? Ola, po shkon në tualet dhe domethën më në fund po shkon në tualet. Në fakt duhet të jem këmbë. Po, je kështu. Okej. Jepi. Përbërësit 200 gram kek 250 o zot 250 gram djatë mascarpone 200 mililitra kafe 3 luk u kjo është me derdur o zot gjellë e shajqer dy vez një pako ekstrakt vanilje hapu kakao o zot dani që undafshit verdhat edhe të bardhat nuk më shofin syt e vezëve në dy enë të ndryshme tek e ëma më falë ku ndodhen të verdhat e vezëve shtoni 20 gram pa sheqer edhe ekstraktin jo nuk mundem më iku